Doamne, ce... Haide, haide-ne și pe acolo. Ce? Te doctor Sădria. Pom vin me shkure? Pa, nisë shumë shkem. Po, s'po shkoj, se s'm pezhoj. Fatja shkoj në tani t'kleja, e të bune i sen. Jo, se s'kom vakt më t'fart, që s'm pezhoj në doktor Sadrin. O, s'm pezhoj në... Interesant, po, me kitë farë doktor Sadrin. Lozë e teri është bëjar, ketë bugët atin ato, që ngëm, po t'ka të me laps. E mercitetën si navigatore sopi. Mas pori, si te ka leshën kryqin, e ki rrugën, kur t'hu po rruga në borë, shkërun, të dhe... E po është ato? Be, kur t'hu rruga në borë, do më qështë që e ka nënë këti qysh, aty, kjo është lozë, ko psikologa, ko mjek, ko faltor, ko aty, si këna t'hu rruga në borë, që aty shkër një... A, kompleksi i qëty në sana? Kompleksi, që aty që... Tani, masojna ki, ta se e ki tani rrugën, një udhë e dy punë, shkërun, po në mirë aty. Vesh në ndjatë, një u dhe dy punë, që ki me kyrë dhe me i punë lohen atë, i kynë ka dy punë që s'ki, shka drejtë, atë ku shka me kyrë dy punë i kyrën. E, kër të kalesh këta, tani ki, e ki rrugën që kërën, që ka po të intinu dhe, tjetëra rrugë e ki menerë, me shi gjithë, që po të intinu, atë e rrugë është dyqy se nuk lënë gjinja me bo qa dush, menerë dhe vetin që po të intinu dhe, e ti ta du me ka du që po të intinu dhe. Veç, dëmon, edhe këto e kalën, nuk nërë shes këto. Shkan në nërë, që shri bjene dhe një janë, tani ki nënë dhe ata petë e ki rruga qumshtit. E kanë lënë se, po tash, ajo kone qumshtit, atër ku t'esh, veç qumsht ke poshtë, tash e si në kësë. E, dëmon, rruga qumshtit, po dhe, mësua abet, rruga qumshtit shkun atë. Kër të kalesh këta, rrugën e qumshtit, shkan, asë këtu që këthejesh, ujë që më të ka të këthejesat. E ki, tani e ki një bëkët një autolori është, tani e ki një që e restoran se të bëni i fështetur të pinë kofa të i shreti gjinën, e ki udhë mi udhë, rruga udhë mi udhë. Dë më thonë, a e shë e vetë do këtë se e kanë shumë bëllë mirë rruga, se ma mirë me emrë, me mbjeme, me shpija, e kanë marru edhe venin për këmësur, po e kanë qilë këmësur të një rrugë në parkë. Dhe të kanë qitë, për që atë ka dhonë udhë mi udhë. Si ti pa është tëri udhë, për që ta dhe ka dhonë edhe emnin udhë mi udhë. E, që kjo udhë mi udhë e ka dhonë, me thonë ja, si ki 250 metra, është rruga me të apërit i udhën. Po aty të apërin udhën edhe emnin e ka dhonë. Sa aty të apërin udhën, a, dolin me kerre këfertë, a dolin gro, a dolin thmi, motor, akse, aty është rëndë që të apërin rrugën, a televere, aty du të më rrujë që aty ka shkë se... Qa një në kje është, e ke, po, e që aty, loj të vjen, aty veç vjen, zhënë kënë një në kështë, ta në ndi, nuk e di, veç, kërësur e pëndin që shumë me të apërin udhën, rruga, po, e në që ato, ndashë e ndashmocin, vështë e rezervit i ndash, hinë që to ndash shka pak ma naltë. Tash e kim duke të kalla, që shë tash që të udhë, duke të shkru në udha e shkurë del pak ma e gotë. Që shtu shkru, udha e shkurë, po është del pak ma e gotë. Po, se aty... Tabel të mund. O, tabel. Aty kur tjenë është një rrugë e vogël, e gjinja mashtorën me shku në të, ajo i qetë tani nërë atje. Po. A pe del që ty për i qetë, për që ta e ka dhënë edhe janë. Po. Udha e shkurë, që ajo del ma e gotë, mos jenë aty. Me mund që, se mund bjenë unë e punë në këmë që aty, për që ta i di dhe për me që. Edhe tash, e ka përcen që ta, që me thonë në 170 metra, që ashtë të tybe një ka ma shumë, e ki rrugën mosëm delnu dhe, edhe aty shku shi gjitha. Mosëm delnu dhe se me dolin gjinja nu aty dolin, thëmije dolin, pe banesa, me bicikla, me... Veç, kërë që shistu, veç kërë qëllet nga rojë aty, shumë që di, pa... A për më smirosë, ne? Ja, së më smirosë, së s'ki qore, së s'ki ka i bjën të nga. Tash, i ki, dhe thonë, da, tash... Katastrofë, ola. Aty, është venë që, e ki tjetër e rrugë, ja këmë dhonë udhën. Aty njëzit, si të volë diqka do më mungu nërë me posë një teloshe me në tepe në udhën gjinja. Më se zgatë shumë, asë më simbil që është rrugë është katastrofë. E, me bo me kalu që ja këmë dhonë në udhën, atë e ki asë 300 metra, fon e ki rruga pak thimë shumë.
që aty është funi, aty këthejmë s'ka shëqër të kak, që aty nënë djate i qëkru doktor Sadria, që këti edhe këj një venë kërë të përrin herë njerë kërë njerë, njerë dullë tani në Dragodan, tash dullë rrugë pa këthejmë. E që të e ki për një kodë gjotë, dëmonë rruga pa këthejmë, funi që ku ki ta vëzatë u vëa. A po në s'me shku u vëa, dhe që so problemi vëa? Ka problemi, po shko, se s'ki ka i bjerë, nuk të loshtë me të këdu me së morë me ty, që të shatë u detë, po nuk kom vëtë bjerë. E s'ki vëkt, po s'po shkoj heq, po shkoj një ditë kur t'ki vëkt ti. A po që shtu? Po, shkoj në po që se ki përgut, po shkoj për që t'ka du se letër? Po jo pre lo, se u në zatë dyqysh menjë, po se jo jo gjë gjë. A që njësër, a ki vëkt? Po të qyru njësër të qaj. Hajtë, hubo, hajtë. Një mëjtë, a? Ka një mëjtë, din që aty, serur telefon të një shkoj. Jo pe se pështjel të vëllo, e. Hajtë, gjë gjë. Hajtë.